Është një nga ditët e tyre, prandaj aktivitetet janë të shumta për ta. Për këtë dyert e institucioneve të vendit janë hapur për shumë fëmijë, për t'i pritur, informuar e ofruar garanci për të ardhmen, përmes mbrojtjes dhe respektimit të drejtave të tyre. Në ditën universale e fëmijët nga SOS Fshati kanë qenë mysafir special të avokatit të popullit Naim Qelaj. Ata janë njoftuar më shumë për të drejtat e tyre dhe rolin që ka institucioni avokatit të popullit në këtë mision. Qela i ka thënë se bashkë me qeverinë e Kosovës po punohet që sa më shumë të vihet në parë rëndësia e fëmijëve në shoqëri dhe të sigurohet respektimi të drejtave të tyre. Kemi edhe situata tjera kur ne kemi dalë me rekomandime si që është situata me fëmijët në gjendjet rënd, në situatë rrugë. Jemi dëshmitar edhe ne që jemi bartës të institucionave, pa dhe gjdo qytetar i këti veni dhe gjdo kush që vjen Kosovë ka mu balafaqu me situatet të tila, ku shef mi në rrugë, shef mi duke kërkuar lëmosh, pa dyshim kjo shqetësuse dhe ne nuk duhet të tolerojmë një veprim të tilë të ndodhë para syve tonë. Ndërsa Baki Gimolli nga Departamenti i Fëmijëve ka thënë se për çdo situatë ku cënohet e drejta e tyre, fëmijët çdo herë kanë dyert e hapura që të ankohen në institucionin e avokatit të popullit. Avokati i popullit e ka miratuar një rregullore, është një rregullore që është për procedurat e paraqitjes së ankesave nga fëmijët. Kjo procedurë është shumë miqësore, është shumë e thjeshtë, dhe ideja e avokatit ka qenë që me thjeshtu procedurën të përket të paraqitjes së ankesave që kanë bërë në fëmijë, jo vetëm se për të rritur. Përveç diskutimeve, në fund fëmijët janë nderuar me nga një dhuratë. Gjatë të premtës edhe në shumë institucione dhe hapësira të tjera janë zhvilluar aktivitete të shumta, në të cilat është kërkuar mbrojtje dhe respektimi të drejtave të fëmijëve, si dhe ofrimi kushteve më të mira për jetë e zhvillim.